Na duhet një koordinim shumë i thellë e i ngushtë me Republikën e Shqipërisë, ashtu që Kosova të mos dëmtohet nga një marrëveshje e tillë. E për Republikën e Kosovës dëm, ashtu siç e kemi formuluar ne dhe institucionet tona, do të ishte krijimi i çfarëdo entiteti territorial sërb brenda Republikës Kosovës, e cila do të kontrollohej nga Beogradi. Kjo nuk bën asësi të ndodhë dhe kjo është betejë jone për bashkët, me që rast neve na duhet një koordinim dhe një bashkëpunim i ngushtë në Republikën e Shqipërisë. Po ashtu ne po përballemi në një proces të vështirë gjyqësor në gjykatën speciale, me që rast disa prej krerëve më të rëndësishëm të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shërbimtare të Kosovës po gjykohen në Hagë. Ne duhet edhe në këtë dimenzion të bashkërendojmë veprimet tona me shtetin shqiptar, me Republikën e Shqipërisë, ashtu që të mund ta kalojmë me dëme sa më të vogla edhe këtë sfidë. Me qenë se lufta e ushtrisë shlinimtare të Kosovës nuk ka qenë vetëm e Kosovës. Lufta jonë e shejtë, e drejtë dhe e pastërt e ushtrisë shlinimtare të Kosovës ka qenë e gjithë kombit shqiptar.